Në anën e djathtë të Maskës që ka vendosur e ka flamurin e Ukrainës. E është sulmi ushtarak i Rusisë ndaj këtij vendi që ktheu për 180 shkallë vëmendjen e Bashkimit Evropian ndaj Ballkanit Perëndimor. Nga Shkupi, që është stacioni i parë i turneut të tij që vazhdon në Tiranë e Sarajevë, kryediplomati i BE-s Josep Borrell tha se Brukseli do veproj ndryshe në raport me këtë pjesë të Evropës pas zhvillimeve dramatike Mosk-Kiev. The region are a strategic priority for us. Ky rajon i tërë është prioritet strategjik për neve. Jemi të përkushtuar që perspektivën e tyre evropiane ta bëjmë realitet. Folëm sot për këtë çështje, sikur folëm edhe për implikimet e gjëra që lufta i ka për Ballkanin Perëndimor dhe për mënyrat se si BE-ja të ndihmoj për të tejkaluar pasojat dhe të bëheni të qëndrueshëm. Borrell i tha fjalë të ashpra Rusisë që sipas tij po bën sulm barbar mbi Ukrainasit. Atë çfarë ndodhi në lindjet e Evropës, ky e quan luftë të Putinit. So much important. Kjo na prek të gjithëve në aspektin ekonomik e politik, ju afekton juve në këtë rajon, BE-n dhe balancat botërore. Na duhet të flasim me vendet e ardhshme anëtare të Unionit, siç jeni ju, që të ngrisim zërin ton dhe të veprojmë së bashku. I pari sigurisë dhe diplomacisë në BE paralajmëroi pakon 4 të sanksioneve ndaj Rusisë, si dhe shtyrjen përpara të propozimeve që Borrell i quajti rritje të mbrojtjes dhe sigurisë në rajon.